A mund t'jo shohim bashk me PDK në... Që në koalicion, nuk mund t'a them sot, po nuk mund t'as t'a përjashtoj LDK-n, as t'a përjashtoj PDK-n. Unë aje që mund t'jo them, është që mund t'vojmë me cilën do nga këto parti koalicion, do të vendosim momentin... Asë në vitë kuqe, për asë asë për vetë vendosim. Mendoj që... Këni pashkunuar në t'kallumë, në opozit. Aty deshta dajtë, nuk mendoj që do t'ishte pas këtë kësaj që ka ndodhë në tentimin, sepse ajo ka qenë bajraktare, flamurtare e luftës në KQZ kundonismës. Dhe ka një irritim jashtëzakonisht madh tek radhët e nismës. Nuk ju doni në kuvent. Ata nuk na doni sepse e shihnin edhe nga këndërshtrimi tyre person, partijak, pra i fitonin dy mandate më shumë. Tri mandate në DK-a dy. Tri mandate i mërnin nëse... Po më synit ju mbate nuk do të bëjë qeveria, zbëjë qeveria, do të kjo qeveria e hotit. Po, ose nuk do të bëjë, ose do të hynë të PDK-a, ku t'i juve. Po, kjo qeveri... Jo në këtë përbërje, po. Jo, në këtë format nuk do të bëjë, pa nismën dhe akërën, pa dyshim që nuk do të bëjë. Pra, e ardhëmja është e apër, me vëvën nuk mund të them, që nuk duhet të them jo, po nuk mund të them as po, po shumë larkë, do të them e vëvën një koalicion para zgjedhore. Pas zgjedhore, kushdo që fiton zgjedhët, jemi këtu, mendoj që spaku për pas zgjedhjeve, edhe vëvëja ka fillu të ndryshoj qasën, e kam dëgju një intervjist këtë Okonjufës, që thotë, është mirë tash të mos kufizohemi. Pa e zvendosë, po mund tjetë si... Në shka? Jo, nuk mund të them nuk vendos, kjo është e idiotja. Kam drejt edhe mbroj këtez. Po mbroj këtez. Aja, deshta të cilë një argument. Në një intervjist, në një televizion, të thëtë, është mirë që të mos flasim për vijat kuqet partijive, por ma shumë vijat kuqet personave brenda partijive. Nësë për të kështu e ka thonë, diçka. Në fakt, kjo...